Roskovici u trondit këtë të mërkur nga krimi në familje që fatmirësisht nuk soli viktima. Burimet policistë thanë se rreth orës 10:45 minuta, shefi Hatillari, 56 vjeç, goditi me thikë në pjesë të ndryshme të trupit bashkëshorten e tij Liliana Hatillari, 53 vjeçe, pas një grindjeje. Gruaja është transportuar menjëherë në Spitalin Rajonal të Fierit në gjendje kritike për jetën, ku po merr trajtimin mjekësor. Burime nga vendngjarja fqinjtë të familjes Hatillari kanë treguar se prej kohë çifti kishte konflikte, pasi shefiti ishte edhe konsumues alkoli. Ata thonë se shpesh dëgjonin debate mes çiftit, shka si pas tyre po i qonte edhe drejt ndarjes. Bluzat e barda kanë bërë me dije se 53 vjeçaria është nështruar në ndërhyrjeve kirurgjikale dhe nëse shjetë e nevojshme do të nise drejt kryeqytetit. 56 vjeçari Hatillari është shoqëruar në stacionin e policisë Roskovecit, ku po kryen veprimet procedurale, ndërkohë që grupi hetimor po punon për zbardhjen e plotë të shkaqeve dhe rrethanave të ngjarjes.